Po ashtu i bashkohna festës në Suharekë, ku po festojnë kolegët tonë, Aleanca. Qytetarët e Suharekës i përgëzoj për fitoren e tyre. Vërtet Balje Muharremaj është kryetar ma i miri. I bashkohna festës në Rahovec. Qytetarët e Rahovecit i kanë vazhdue besimin kryetarit tyne, Smajl Latifit. I bashkohna po ashtu festës në Gjakovë, Ardian Gjini e ka arrit fitoren ma bindëse të mujshme edhe kjo është një lajm i mirë edhe për Gjakovën, sepse vërtet ka bo punë të mirë. Po ashtu i bashkohna festës në Klinë, kryetari Zenun Elezi pra ka fitu bindshëm, edhe Deçani vazhdon me festu, edhe pse në rend të parë, Aleanca i ka fitue të gjitha komunat që ka qeveris me to. Është një rezultat i mirë, jemi të gëzum, vërtet është edhe një ndjenjë përgjegjësie. I lus kryetarët që të punojnë, ta shpërblejnë këtë besim me punën ma të mirë të mujshme.